sot janë fëmijët e skuadrës blu që do të kërcejnë të vëzhguar dhe asistuar nga Sara dhe Angelo për kërcimet e rrymës latine. Do të mësojmë edhe për shtypjet e tyre për konkurentët tanë. Jepi muzikës. Mua më duken shumë bukur si qifte, po Aurora duhet të rregulloj shumë kemët. Se duket shumë diferent sa me Mikelen. Aurora është në shkollë baletit. Soni dhe ju të dy, Sindi me Ergysen.
Alva. Të dërzua. Sa prerje kisha, në fond? Ja, ja. Se kam suar, për nuk ka rëndësia. Si ke fëtyrë të terrorizuar. Po. S'ke dritë në portret. Dhe thejmë për ditë. Sa rëndësi, kale, mos a di shlevizjen. Ti ma tregon me zorë mua që mos a di levizjen. Je ke sytë poshë, sytë e prerja, këshu, dhe si je pa dritë. Sy i shplarë, që ota. Se qesh fëtyra. Nuk në njëllë. Kaq kjo është, ke gjithë efekte shumë s'fond. Është si dasma të bëtë natës, ku kanë pirë të gjithë në qefë. Situata nuk është e tillë. Qau, Kristina? Alva është numër që do t'a bëjmë me ty, Kristina është numër që do t'a bëjmë me Angelon. Po. Janë numra që, si më thënë, janë të ndërtuara, paka shumë se e pjesë në tyrë më të madhe është që ka punuar dhe dorë, ka shtruar si bazë, si demo quat, dhe se më ngonë në partneri. Dhe që është pjesa juaj, është pjesa jote, është pjesa e Angelos, që do lidhen gjërat, si thuash. Si më thënë, baza muzikore është bërë të që do lidhe zëri siper, edhe masterizohet, që që jëtë në gjuhën koreografike. Qo pak, Laura? Është Laura që e ka numër me Angelon. Është duke pritur Angelon. Qa pate? Urdha? E arrova. La dimenticata. E arrova?
Okej, okay. Qohet pa Kristina. Angelo, ti poi mettere insieme a lei? Sì. A Cristina? Fai vedere il passo della donna. Okay. Per te, passa da benino cift. Uno, Brava. Due, tre, cinque, sei, sette. Chiudi. No. Io. È una camminata, quindi è... Si inizia. Uno, due, tre, cinque, sei, sette. In coppia. In coppia sarà destra e indietro. E uno, due, lungo, cinque, sei, sette. Ok, scegli il pack. Tu, porta noi a per te. Ni, due, tre, pes, già sta. Tutto. Shumë luajtur. Quindi è... Uno, due, tre. Prite, hape, no, pastai. Camino. Pastai, gua, shiko. Ni, du, tre, jam akoma këtu, te tani, ha. Ok, tibën, ni, du, hap direkt. Ni, du, tre, shte vendi, pastai hape. Ok. Uno, due, tre, così, sa. Ok, tani be pak, shiko e deri në fund. Ni, du, tre, pes, gjasht, kthe në fund. Nell'uno, boom, scatto. Te numri një, be këte me kokë. Boom. Ni, po. Qi, si, se. Ni, dy, tre. Qi, si, se. Un, due, tre. Nocchi, la sinistra. E majta para. Uno, Pastai. Due, majta. Ok. Ok. Lili, allungalo, allunga di più i passi. Moto blaja në fund. Ta, ta, e, bu. Ok, ma mirë. Bu, bu, bu. Tani, kujdes në fund, shiko, pak. Këtë bësh këte, një, dhe, tre, pes, një. Qa edhe një kok. Ta, një, dhe, tre, pes, gjap. Ok, edhe një. Dhe, uno, bum. E, no. Jo, sorry. Frontale. Po. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ok. E 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ok, tani per të bërë pak më të pastër, kur të bëj këtë mbrapa, shiko, shtrije. 1, 2, 3 para. Edhe një, bashkë vetëm ne. 1, 2, 3, 5, 6, vum. Ok. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Mo mirë, okay. Tani po. Lì qua, il giro... Facciamo il passo di prima. Quindi, 8, dietro, destra. Ok, di qua, tre passi veloci. Veloce, veloce, veloce. Ok. Striador. Crown. Mano molto forte e il busto girerà insieme ai piedi. Sì. Quindi sarà ta, ta, e. Ta ta boom. Ok. Ci, si, se, e, boom. Ok. Por bella te cambre. Mo elegant. Ok. Tani. Ah, ta, boom. Ta, boom. Ok. Ball change. Quindi ta, ta. Carichiamo e diamo un bel. Ok. Ci, si, se, e, ta, ta, e. Boom. Di nuovo. Boom. E ta, ta, e ta, boom. Di qua, come arriviamo? Carichiamo un giro, quindi con la mano porterai avanti per aprirci. Ok. Quindi. Boom, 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 boom. Apro. Di nuovo. Ma fai il pack. Po mirë, ai kalimi që bën kjo, po e që kalimin bashkë me Angelon, shive që i kosara. Jepi, më jepi, lidhu me Angelon. Shive, shive dhe që i. Vëm, vëm, vëm. A tere. Jo. Se ku përë. Dhe se bëjmë vetëm, digja, kur qonë, nuk është kushtu, hapur, është para, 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 sulle punte. Që elegance ka u Laura, që bënë? Edhe njëherë, edhe njëherë. I piti, non devono andare dentro. Po, devono andare fuori. Fuori, kështu, jo brenda. Shiko edhe një herë, kur është këtu. Vum, ta,
Tani. Shiko, no, fallo continuato. Okay. Shiko. Si vede, si vede plastica in giabbon, si vede. So. Femur. Shkjo. Fallo piano. Edhe një herë para pasyrës, me djaston, një, dy. Dale, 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 shiko edhe një gjë. Një, dy, një, dy. Ta, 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 ja kështu. Këte, nuk të lëviz kjo. Fallo a tre, a tre. E bëjmë tre. Një, dy, tre, pes, gja, shta. Ta, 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 ta. Ta, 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 më mirë. Më shumë e këthen këte, më shumë vi lëvizja. Edhe këtu kemë të vogla. Të, kështu, ta, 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 ta. Më mirë, okej. Okej, ne. Këndë me avanti. Bravo. Avanti e ta, ta, vu, ta. Edhe pak, edhe pak. Edhe njëherë. Ta, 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 ta. Ah, më mirë, ok. Mendoje këtë lëvizje. Ok, quindi, continuiamo. Tu, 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 u, u, e carico, giro. Ok. O, Lara, pa nuk jam bugre se ti kishë kërse me syze më dhe me rëtullime. Po që më abedhjo shkymë dhe lam nam. Po s'ka gjemë, po t'a shi pa dhej që t'shef gjykom, po mi më bërë rëtullime me syze. S'ka sens. Sa do t'i ke sytë e lodhura, mund dhemi në sytë, a koka, po... Pakën për to 5 minutë i zgjirohesh me syze. Mbaj kur ulesh. Bërë dullime ty t'pengojnë ato. Po me ndo, s'ka gjë, Angelin e ke da për tuto. S'është problem fare. Në kjali. Okej. Okay. Në facemo njëmo. Dietro. Carico. No, no, no. Pausa lì. Uno. Pausa. Tu, tu. Boom. Fai le pause, fai le pause. Uno. Pausa. Ta, ta. Pausa. E... Boom. Andiamo, andiamo. Kujdes fityrën. Para, mos shiko kemë. Uno. Pausa. No, no, no. Uno. Focus. Pausa. Vu, vu, vu. Vu, e... Boom. Ci, si, se, e... Boom. Bum, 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 e... Iber... Carico. Io. Facciamo l'ultima. E, bum, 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 e, bum. Ok. Vetëm ato. Ako, ma pak. Du të jenë më të leta. Më të leta. Ko le punte. Per l'ultima volta. Boom. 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 E ndërkohë që Laura bën prova me Angelon, Ergysi dhe Cindy kanë gjetur këndin më të bukur të sallës së kërcimit për të përsëritur lëvizjet e tyre. Alva con sì. Sara. Allora, shkem pak në fillimi. Fillojmë, hajde këtej. Okej. Okay. Shikojmë fillim. Hape. Hape. Kok. Kok. Vetëm dy herë këtu. Një. Dy. Hape. Këtu. Një, dy, tre, i këtej, këthemi,
para, ok? Tani do këta, kjo fiton bas. 5, 6, 7, 8, bum, bum, ta, ta, bum, ta, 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 ni. Këtu, shiko. Ta, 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 bum. Shiko flokët, bum. Edhe njëherë, ta, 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 bum. Edhe koka ngrihet, tu. Ta, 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 edhe kthehemi. Edhe një herë. 1 2 5 6 ta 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 bum. Ta ta bum. Tani. Ti kthej, unë kthej. Hy. Mbyllë. Okej, edhe një herë. 1 mbyllë. Mbrapa me të majtë, me të djathtën, më fal. 1 2 3. Kur iki mbas, ngri dorën. 1 2, ta, ta. Dhe bëjmë këte. Ok, edhe njëherë. 1, 2, ta, ta. Tani, je forcë, më je forcë. Shtymë, ok. Me këte, duhet të shtijem. Ok, edhe njëherë. Shikojmë, gjithëtu. 1, 2, ta, ta. Shtymë. Ok. Po, spate forcë. Shikoj që ndodhë, mos që forcë. Una shty, e dëra jo të ikën. Nam forcë, ti shtyn mua, unë shty ty, okej? Okay. Dhe njëherë. Këtej. Ta, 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 e. Okej, okay. Dhe arrim këtu. Tani, te, shtat, tet. Të vogër, shumë të vogër, ta. Okej. Okay. Tani do bëjmë këte. Para, mbrapa, doble, susi kju. Edhe njëherë. E, 1, 2, ta, ta, ta. Duart, kundra. 1, 2, susi, kjo. Edhe njëherë. 5, 6, 7, ta, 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 ta. Kujdes, këtu tani. E djatha i ngrijet. E mbydhim. Ta, ta. Këtu. 1, 2, qa, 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 e, ta, ta, ta. Kjo është e shpejt. Dhe jetë. 1, bëjmë shumë lëvizjem këte. Edhe njëherë. Pa. Edhe njëherë. 1, 2, ta, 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 e, tu. Okej, okay, këte. Ta, ta, ta. Arrim dhe rikëtu, njëherë në fjëdhimi. 5, 6, 7, 8, bum. Ta, hy, okej, okay, bas. 2, ta, ta. 7, 8, 1, 2, ta, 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 e, ta, ta, ta. Okej, okay, si e kaj, që vetëm duhet këtu. Këte e ke pa ndryshe. Ok, më shumë, dhe të jetë. Kështu, bekte, pak, 1, 2. Dhe me provat e liderës së skuadrës po e mbyllim ditën për sot. Nesër në 18:30, na gjeni përsëri këtu, në ABC, me përpjekjet e fundit drejt natës së spektaklit.